Kadastra e Durrësit është vënë sërish në hetim. Këtë herë organi akuzës në Durrës ka dhënë dy masa sigurie arrest në burg për një ish-punonjës të kadastrës dhe për përfituesin nga tjetërsimi i pronës. Ndërkohë, arrest shtëpie mësohet se është dhënë për juristen e institucionit. E akuzuar është dhe një notere në Durrës për të cilën është kërkuar pezullimi i licencës. Fokusi i hetimit këtë herë ka qenë një leje legalizimi që është plotësuar jashtë zyrës së Aluizmit në emër të një përfituesi. Juristja e institucionit që ka kryer veprimet mësohet se ka dhënë dorazi kartelën, por nëpërmjet sistemit ka lëshuar vetëm kthim përgjigje. Noteria në bashkëpunim me personin tjetër, ish-punonjës i kadastrës, akuzohet se kanë rregulluar nëpërmjet Photoshopit firmën dhe vulën elektronike duke ia vënë në dispozicion qytetarit. Njëkohësisht, leja e legalizimit është marrë dorazi bosh nga një drejtor tjetër dhe si numër serie nuk i përket drejtorisë së Durrësit dhe nuk është administruar asnjëherë nga ky Aluizëm. Nuk është hera e parë që institucioni i kadastrës së Durrësit vihet nën hetim nga prokuroria, ndërkohë që mira dosje të qytetarëve kanë mbetur peng i procedurave.